është një prej djetarëve Abdur Rezak Sënaani, njëri prej bashkohësve të Imam Ahmedit, ka një libër të madh të hadithit, Musannef Abdur Rezak Sënaani. Nëse ne mundson Allahu Xhelle Xhelaluhu në të ardhmen me fol për këta imama, imama të mëdhej dhe djetarë kolos të dijes. Ka shku në Mekë për të bëhë haxh. Ka shku në Mekë dhe për të bëhë haxh. Abdur Rezak Sënaani është transmetues i hadithit i cili është zinxhir i pashkëputur i haditheve. Në shumë transmetues e gjen Abdur Rezakun, mbrajna e gjen. Dhe Imam Ahmedi transmeton prej tina. Imam gjigant, kolos i dijes, ka shku në Mekë dhe ka prit me ardhë njerëzit me mor hadith. Si kur ka qenë në një orë, e kemi përmenë në historinë e Imam Bukhariut, kur ka shku në në qytetin e Saburit, dikun 10 kilometra njerëz janë rreshtuar për me prit Imam Bukhariu. Ka shku në Mekë, ka shku në Qabe dhe kurkush nuk sillet rreth tina, me thon ardh Abdur Rezaku me ul me mordije para tina. Dhe ka prit natën, e ka prit natën dhe i ka çuar dur para Allahu Xhelle Xhelaluhu. Edhe i ka thon kështu: Allahumma e kadhibun ana? Ka thon o Zot, arnacak jam? O Zot, arnacak jam kaç? Nesrit nuk i ka zon qavja njerëzit prej kërkuesve të dijes dhe atyre të sot janë ullë për me mojë dije. Dhe shkëtu i ka thënë Allahu Xhelaluhu, o Zot, a rëndës jam në kërkimin e diturisë? Allahu e ka dëshmu se si e rëndës. Dhe nuk i ka zonë gjamia për kërku dije nga ajë. Ata këto njerëz janë qudirë, andaj besimtari obligohet me undalë me këta njerëz, sepse kanë pi ujë, kanë morë burimin nga njerëz të pastër, shok për nga merit sallallahu aleyhi wasallam.